Kjo sallë shndronte çelikun në energji. Më pas, bota një ditë ndryshoi, qymërguri mbaroi, fornaltat ranë në qetësi, tymi u kthjell dhe shumë e pan rajonin dhe menduan se do të shndrohej në një muze, kushtuar një epoke që tashmë kishte mbaruar. Por njerëzit e këtij rajoni qëndruan brenda skeletit mrekullueshëm të ekonomisë së vjetër dhe në vend që të pyesnin veten si ta ruanin, bën të vetmen pyetje që ka çuar përpara civilizimin për herë. Çfarë mund të bëhej kjo? Dhe përgjigjja na rrethon të gjithëve sot, kështu që unë mendoj që nuk ka vend më të mirë për të ngritur një tjetër pyetje. Nëse kjo ndërtesë që dikur mishronte pushtetin industrial, si shfaqet pushteti sot, ndoshta çka është edhe më e rëndësishme, kush e zotëron? Më lini ta nis me një rrëfim. Përthuajse gjatë gjithë historisë njerëzore, pushteti ishte diçka që mund të mate, ishte qymërguri në tokë, çeliku në fabrika, nafta në shkret të tjerë, anijet që kalonin përmes oqeanëve, ushtri që ruanin kufit, fabrikat, bankat, territoret, popullsitë. Pushteti ishte i rënd. Duke qenë se ishte i rënd, ishte i rrallë. Duke qenë se ishte i rrallë, akumulohej. Duke qenë se akumulohej historia, u shndrua në historinë atyre fatlum apo mizor mjaftueshëm për ta kontrolluar. Vendet e vogla u mësuan të jetonin me gravitetin, ndërkohë që vendet e mëdha e krijonin atë, por inteligjenca sillet ndryshe. Inteligjenca është e lehtë. Nuk gjendet e fshehur në male, në pritje për të nxjerrë, nuk i përket natyrshëm atyre që kanë lindur mbi minerale apo lumenj të caktuar për herë të parë në historinë tonë. Specia lënda në herë të parë në historinë tonë, lënda e parë më e rrallë ishte një dia dhe aftësia për të zbuluar dhe kjo po bëhet e bollshme dhe kjo ndryshon gjithçka, sepse bollëku rishpërndan pushtetin, epoka industriale shpërblen të shkallën, epoka inteligjencës shpërblen imagjinatën. Ky ndoshta është revolucioni i heshtur që shpaloset në të gjithë titujt, kur pushteti ishte qymërguri, vendi i vogël mbetej i vogël, po kur pushteti është inteligjenca, një vend i vogël mund të shndrohet në laborator. Dhe mahamendja, kjo është arsyeja pse më kanë ftuar këtu si përfaqësues